një prej metodave standarde, po, të cilën metod e ka apliku i dërguar ju në Alejhissalatu Vesselam, është pa diskutim edhe dialogu, apo diskutimi, në bashkëbisedimet e ti me njerëzit në përgjithësi. Dialogu, apo diskutimi, është një mjet jashtëzakonisht i rëndësishëm kur kemi të bëjmë me komunikimin. Dialogu dhe diskutimi nënkupton që ti me atë bashkëbisedusin tënd me cilin po diskuton, ti je pajtu që të bashkjetoni po, së bashku. Po marë parasysh dallimet që janë mes këtyre dyve, apo dallimet që janë mes tyre. Në thotë, deri sa ata kryojnë hapsir dhe japin rastin një tjetrit që të shprehen lirshëm për gjërat të cilat ata i kanë bindje, i mendojnë, reflektimet dhe perceptimet e tyre, atëra ata në fakt janë pajtu që të bashkjetojnë rrëth, pa? Po. Dhe si rezultat i kësaj bashkjetese, si rezultat i kësaj mundësie që të komunikojnë me zveti, atëra ata edhe e përdorin dialogun dhe diskutimin me zvete. Në këtë rast, është e krejt e pa logjikshme që ne të mos e mendojmë se është vetë i dërguar i ynë alayhissalatu wassalam, i cili ka përdorë këtë metodë dhe e ka kultivuar jashtëzakonisht. Po. Kur jemi tek dialogu Armend, dua të them se dialogu është artë në vete. Do të thotë dialogu është artë në vete, nga se dialogu i mirëfillt, i cili duhet të shoqërohet me argumente, me fakte, me dëshmi, duhet të shoqërohet me zemërgjërsi, me tolerancë, me mirëkuptim, me gjitha këto, do të thotë, të gjitha këto nëse dëshirojmë ne të kemi parasysh kur dialogojmë, atëherë patjetër vim në përfundim se me të vërtetë dialogu na çën ka art. I dërguari ynë sallallahu alaihi wasallam gjatë thirrjes së tij tham e ka përdorë fuqishëm dhe e ka kultivuar, jo vetëm ai, po edhe u ka mësuar edhe shokëve të tij dialogun dhe diskutimin me bashkëbiseduesin. Nëse dëshirojmë të marrim shembuj konkret për me ilustru këtë që po e themi në aspektin praktik, se kjo është ajo ana teorike, po. Atëherë më lejoni të marr shembull thirrjen e fuqishme të Kur'anit, e cila thirrje është përdorur dhe është përsëritur disa herë, është përsëritur më shumë se një herë në Kur'an. Allahu fuqiplot thot: "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan." Po. Dhe ju mos i polemizoni kur diskutoni, kur dialogoni, kur polemizoni. Po. Ose është problem, edhe polemika nuk ka asgjë të keq, edhe prej polemikave. Po. Allahu thot, ju kur të polemizoni dhe kur diskutoni me ithtarët e librit ishin hebrenjit dhe të krishterët, bëjeni këtë në formën më të mirë, bëjeni këtë në formën më të bukur, bëjeni këtë me konsideratën më të lartën. Edhe njëre po e përsiriti, kjo thirrje e Kur'anit ka ardhë më shumë se një herë në Kur'an, ku Allahu të baraka wa ta'ala e porosit të dërguarin, që dialogu, diskutimi, polemikat, debatet, tash mund të përdorim shumë terme në këtë aspekt, duhet të jenë në formën më shëmbullore. Duhet të jenë në formën më korrekte të mundshme.